Ashtu si me Prishtinën, qeveria e Shqipërisë transferoi traditën e mbledhjeve të përbashkëta ndërqeveritare me qeverinë e Maqedonisë së Veriut. Delegacioni kryesuar nga Kryeministri Edi Rama zbërkoi këtë të hënë në Shkup, ku u prit nga Kryeministri Maqedonas Dimitar Kovaçevski, me të cilin u nënshkruan mbi 20 marrëveshje, ku në fokus të tyre është bashkëpunimi për integrimin në Bashkimin Evropian. Marrëveshjet dhe memorandumet e firmosura këtë të hënë, sipas Kovaçevskit, do të rrisin edhe më tepër bashkëpunimin mes vendeve, duke nënvizuar se qëllimi të dy vendeve mbetet i njëjtë, ai për antarësimin e BE. Tani është momenti që të sigurohet rrëmbullaksimi i familjes evropiane si vend fqinje. Jemi drejtuar që të zhvillohemi bashkërisht dhe të bafjohemi bashkërisht në sfidat në kuadër të angazhimeve tona për sigurim. Në të njëjtën linjë u shpreh dhe Kryeministri Rama, i cili deklaroi se tani më ka ardhur koha që të projektohet e ardhmja për te luftës që po ndodh në Ukrainë. Ne të gjithë këtu në rajon jemi shumë të vegjël për të qëndruar me kuriz nga njëri tjetri dhe është koha, besoj unë, për të projektuar të ardhmen për te luftës. Ndërkaq të dy kryeministrat theksuan rëndësinë që sipas tyre ka nisma e Ballkanit të hapur, e cila do të shërbejë dhe për zbutjen e tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe besoj që Ballkani i hapur na ka dhënë shumë mundësi të reja për të parë përtej të djeshmes, për të kuptuar si mund ta kapërcejmë të sotmen. Kuadrët të iniciativës Ballkani hapur, ashtu edhe në kuadrët të procesit të Berlinit dhe për mbajtimit të marrëdhënieve tona bilaterale, bashkëpunojmë si partner të barabartë. Ndërkaq, Rama solli sërish si shembull kohën e pandemisë, ku Shqipëria sipas tij u braktis nga Bashkimi Evropian, pasi vendi ynë nuk e kishte mbështetjen e vendeve perëndimore për furnizimin me vaksina.